kryeministri hungarez Viktor Orban u tha mbështetësve se Evropa po përgatitet për luftë, ndërsa inkurajoi ata të shkonin në kutitë e votimit në zgjedhjet e javës ardhme për Parlamentin e Bashkimit Evropian. Ne jemi trupi më i madh i paqes, forca më e madhe paqëruese në Evropë, u tha Orban dhjetra mira mbështetësve pasi ata kaluan nëpër Budapest në atë që partiet i Fidesz e quajti Marshin Paqeje. Në pushtet që nga viti 2010, Orban shpreson se Fidesz do të përfitojnë nga një rritje e mbështetjes së ekstremit të djathtë në të gjithë Evropën, ndërsa Hungaria përgatitet të marrë presidencën e radhës së Bashkimit Evropian në gjysmën e dytë të vitit. Ai ka qenë prej kohësh në mosmarrveshje me anëtarët e tjerë të BE-s për një sër çështjesh, duke përfshirë refuzimin për të dërguar armë në Ukrainë dhe ruajtjen e lidhjeve ekonomike me Moskën, pasi forcat ruse pushtonin Ukrainën në vitin 2022.